Banorët e pallatit numër 903 në lagje numër 7 të qytetit kanë zhvilluar një protest para ditën e kësaj të premteje. Për këtë pallat të dëmtuar nga tërmeti i 26 nëntorit 2019, ka pasur dy akte ekspertiza, shprehen ata. E para, DS2, pra me dëme të riparueshme, dhe e dyta me nivel dëmi DS4. Ndërkohë që kanë nisur punimet nga firma për riforcim, ka rezultuar që kolonat notojnë në ujë. Në këto kushte, banorët thonë se duhet të bëhet patjetër drenazhimi përpara se të hidhet betoni. Por firma e ka anashkaluar këtë proces pasi nuk përfshihet në kontratë, shprehen banorët, ndërkohë që punimet po kryhen pa mbikëqyrjen e bashkisë së Durrësit. Pallati jon me një akt ekspertizë të Institutit të Ndërtimit është DS4. Në bazë të aktit ekspertimi thotë që ka çarrje themeli, nuk i përshtatet, nuk i përgjigjet më lëkundjeve sismike, ka degradim të materialit, janë të gjitha të shkruara në aktin e ekspertizës, to kanë bërë një projekt. Sipas informacioneve, shumë firma e kanë lënë, më në fund e mori kjo firma përsipër për ta bërë dhe ka një projekt. Sipas inxhinierëve që ne kemi fol, besoj edhe ju mund të kontaktoni çdo një inxhinier të mundshëm, kolonat nuk bëhen në momentin që ka ujë. Duhet bërë një drenazhim, ka që ndrysh në gjuhën e inxhinierisë quhet drenazh, në gjuhën tonë popullore një kanalizim të ujit, në anë tjetër që kolonat mos bëhen me ujë. Zotrin dje kanë filluar betonizimin e kolonave, riforcimin e kolonave, duke pasur ujë. E kanë hequr ujin me kova. Dhe sot, duke qenë se unë dje shumë e revoltuar, i mora në telefon dhe i thash që nuk bëhet kjo punë, kanë hell inerte aty, si për kolonës, tani më falë, si bën t'i përforcim kolona, kur nuk e ke në projekt dhe në zhimin ujë. Atëherë ti meri banorët dhe thuaj, dëgjoni, kjo ujti është problem, ju lutem, për unë nuk e kam projekt, ankohuni, bëni diçka, që dhe ne të dim çat bëjmë. Gjithë kjo që shikoni ju këtu është bërë pa caktuar përgjegjësin e bashkisë. Përgjegjësi mbikëqyrës i bashkisë akoma nuk ka ardhur. Shkelja është fakti që vazhdon të hedhë beton pa pas drenazhimin e ujit. Tjetër gjë që kemi goxha problem është që kolona dhe ajo suvaja ka mbaruar deri në katë 5. Pra përforcimi do deri në katë 5. Një ditë thonë kemi deri në katë 3. Një ditë thonë do bëjmë vetëm katin e dytë. Një ditë thotë do të çojmë deri në katë 4, thotë. Nuk e di sot se për ditë ndryshon projekti këtu, thotë se kanë dalë probleme. Banorët tregojnë se nuk kanë siguri për jetën pasi kolonat kanë pësuar dëmtime, referuar dhe ekspertizës së Institutit të Ndërtimit. 45 familje që banojnë në këtë pallat kërkojnë siguri pasi kanë frikë të rikthehen për të jetuar në këtë ndërtesë. Ne kërkojmë në radh të parë të bëhet drenazhimi i ujit. Tjetër problem që është që thotë unë sipas fondit të projektit kam fond vetëm për katin e parë. Pra unë do vej me plaka katin e parë. Qa prish unë për të bërë përforcim kolone, ka 2, ka 3 e sipër, është përgjegjësia juaj. Më falë po, okej, ka banor që se kanë marrë grantin, ka që sepse palatin në fillim ka qenë DS2, pasaj kaloj DS4. Ka banor që kanë marrë DS2, kanë bërë punime normalisht. Të njëja i thotë unë do të aprish, thotë, po nuk maj përgjegjësi se s'kam fondu, më thotë, për ta bërë. Shkojmë në bashki, bashkia më thotë, duro se është fillimi gjithmonë këto probleme ka. Jo, unë dua. Në radhë të parë, ai projekti kur nuk përshtatet me pallatin, kur ti thua nuk e kam fondin për të bërë drenazhimin, gjej fondin ose lën ndërprit punën. Mos e merr përsipër një fond, një projekt, kur ti nuk e fond të mjaftueshëm. Problemi im kryesor është sepse unë nuk jam në katë 4, domethënë unë nuk kam pas probleme shemi shmuresh apo diçka të tjera që me grandin dosë dy mund t'i rregulloja. Unë kam dalë se këtu kam një akt ekspertiz nga Instituti Ndërtimi që thotë ka çarje themeli. Dhe unë kam dalë për këto çarje themele, se ne nuk kam siguri për kokën lartë, kutri atje. Kur vi këtu me këtë grupin e punës që ka fillu punë, me firmë thotë që jo nuk ka çarje themeli. Atëherë unë dua, qoftë unë këtu kam një shkresë të firmosur vullosur nga Instituti Ndërtimi që thotë ka çarje themeli, atëherë ky grupi mund të më japë një siguri, një shkresë që thotë nuk ka çarje themeli. Kjo është siguri për veten time, nuk kam problem muresh. Njëra dhe e dyta është problemi i gjithë i burimit. Po ta shikoni dhe me sy të lirë pallati, unë e kam pikërisht katin dhe hyrjen tek krahu që është burimi. Dhe pallati xhitimin e kam marr atje. Edhe me anë të ekspertizës, edhe me inxhinierët e bashkisë kanë thonë që pallati ka xhitim. Dhe unë kur vi këtu, takoj grupin e punës këtu, më thonë që jo, nuk ka xhitim sepse kjo është bërë gjatë që kur është bërë ndërtimi pallatit. Që është absurditet. Se ky zotria këtu e pas ka parë që kur është bërë pallati në 82-shin që prapë këtu është një gabim, sepse këtu në dokumenta thuhet të 94-ën. Pallati është i 82-shit. Temi im është se unë përmora grantin mas 8 muajsh. Ju e keni riparuar?
Po, e riparova, morëm lejet e bashkia, e riparu me gjitha. Morë dhe i kredi se i bëra gjithë. Jura një punë pastaj. Që ti bëje tamam, si që ishin. Po tani i thot, ky zotëri do vikte, do bëjte, thot, do çajte, do prishte. Po i thash, okej, okay, prishe. Por atë që do eqesh, pak të në margullo. Jo, unë s'kam fonde. Edhe në bashki, kam thonë, unë jam vetë, i vetë për këtu që se kam abderën. Edhe unë jam një banore këti palati, ku rezulton dësë katra, jam kati i dytë dhe poshtë palatit noton në ujë se pre është një burim. Në një kohë që palati ka dalë, me themel të qarë, me kolonat të dëmtuara, nuk mban më lëkunde si zmike, dhe me sa shofim, unë po të hull ujë në shpinë time, ujti shkon për mra pa. Do me thonë që palati ka hik. Dhe këtu nuk merët as i mas. Tu për na hullin hi syve. Erdhe mram, i pam kolonat. Ujë sot është hull bazë materiale nga mbeturinat që të mbulohet. Mos shifet që poshë është lakështin. Në qoftë, se palati jonë duhet të pezullohet punimi. Sepse unë rezikoj. Unë rezikoj aty. Sepse unë shpi kam kolon të qarë. Kur kolona në katy të shëqarë, do me thanë që baza poshtë ka problemet e veta. Dhe nuk është pa të aman punimi. Del problem sot, del problem nesër. Për ditë, për ditë, për ditë, dalin problemet të reja këtu. Unë duhet palati të jeti sigurt.